السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم ولا يمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم ولا يبدلنهم من بعد خوفهم أمنا يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. Përkthimi I këtij ajeti është: Allahu u ka premtuar atyre që besuan dhe bën vepra të mira se do t'i bëj patjetër kalif në tokë, ashtu siç I ka bërë kalif ata që ishin para tyre. Ai do t'ua përforcojë fenë e tyre, të cilën e ka pëlqyer për ta, dhe do t'ua shndrojë frikën e tyre në siguri. Ata do të më adhurojnë mua dhe nuk do të më shoqërojnë asgjë në adhurim. Sa për ata që tregohen mosmirënjohës edhe pas kësaj, pikërisht ata janë të pabindur. Ky ajet, siç është e qartë tema e tij, tregon premtimin e Zotit të Madhrishëm me muslimanët që në Islam kalifati do të vendoset. Po, pas thënjes së profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam që për shkak të gjendjes së muslimanëve, rënjes së tyre për një kohë, ky kalifat do të hiqet. Por ai gjithashtu kishte parashikuar që të fortët në besim dhe të që ndjekin me sinqeritet fenë e tij, edhe një herë do ta gëzojnë këtë sistem dhe kalifati në rrugën e nebuvetit, pra profetësisë, edhe një herë do të vendose në botë.
Sipas dietarëve musliman, sipas mendimeve të tyre të gabuara dhe për shkak të mendimeve të tyre të gabuara dhe për shkak të mos të kuptuarit në thellësi ajetet e Kuranit dhe haditheve të Profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, një pjesë e madhe e muslimanëve nuk e di se si do të vendose kalifati dhe është një pjesë e madhe, ka ndërmuese nga muslimanët, të cilët mendojnë se nuk ka nevojë për kalifat. Dhe le të veprojë kushdo sipas mezhebit të vet, edhe kjo është e mjaftueshme sipas tyre, sepse dhe ashtu siç është gjendja e muslimanëve sot në botë, ashtu siç Islami po poshtrohet sot në botë, sipas tyre kjo gjendje e mjerueshme kërkon që le të jetojë si kushdo sipas mezhebit të vet. Një imam i një xhamie, madje ai drejtonte një organizat, ishte hoxh, duke ishte informuar për fen. Ne kemi kontakt të mirë me të, pra ahmedianët kanë kontakte të mira me të, dhe ai më tha mua që mezhebit që unë i përkas, ata më thanë që mos luaj me tjerët edhe mos e lër fen tënde. Pra, ky është dietar dhe që ka këtë mendim. Edhe ai këtë mësim do t'u jap edhe ndjekësve, nxënësve të tij që nuk ka nevojë për t'u bashkuar në një dorë të vetme. Le të vijojë ashtu siç është gjendja. Këto gjëra tregojnë se sipas këtij dietari interesat vetjake dhe sektet janë mbi interesin e përgjithshëm të Islamit edhe mbi bashkimin e muslimanëve. Kështu që kur nuk e kuptojnë mësimin e Kuranit famlar dhe nuk thellohen në hadithet e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, pra në thënjet e tij, kështu ndodh. Duke treguar mosdijen dhe ignorancën e dietarëve musliman, Hazrat Mesih ibn Islam thot që disa njerëz ajetin e cituar më lart që Zoti u premton atyre që bën vepra të mira dhe besuan dhe bën vepra të mira, do të vendos kalifat te ta ashtu siç ka vendosur tek të tjerët, dhe dietarët në fjalë mohojnë që ky premtim të jeti përgjithshëm dhe sipas tyre këtu është përmendur vetëm për kalifatin Rashida, pra ata 4 kalif që ishin pas Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Dhe deri kaq ishte premtimi i Zotit, dhe deri në ditën e gjykimit Islami sipas tyre nuk do të ketë më as shenjë, pra as name, as nishan të këtij kalifati. Dhe si thuash, ai kalifat ka qenë si ëndër 30 vjeçare dhe e cila u shua përgjithmonë, dhe Islami mbeti në ogurzi të përhershme, nauzubillah. Dhe unë i pyes, a mundet vallë që në një zemër e pastër muslimane të ketë një mendim të tillë, që për Musain alayhis salam beson se padyshim që sheriati i tij, bekimi i sheriatit të tij ka vijuar përgjatë 14 shekujve, kurse profeti i cili është Khairul Anbiya, pra profeti më i mirë, edhe diapazoni i sheriatit të tij është i gjerë derisa të vijë Kiameti, bekimi i tij të jetë i vetëm deri në 30 vjet,
dhe Zoti nuk deshi që bekimet e tij të përhapeshin shpirtërisht. Duke dëgjuar fjalë të tilla, mua më dridhet trupi, por mjerisht edhe ata që mendojnë kështu quhen musliman, të cilët timëzisht nxjerrin nga goja fjalë të tilla që bekimi i Islamit gjoja ka përfunduar prej kohësh. Në një vend tjetër Mesihu i Islam tha që po të ishte i kufizuar kalifati vetëm deri në 30 vjet dhe më pas do të ishin vetëm fitne dhe çrregullime, dhe kaq ishte mosha e Islamit të artë, atëherë Zoti i Madhërisëm do kishte fuqi, Zoti i Madhërisëm kishte fuqi të plot të jepte profetit sallallahu alaihi wasallam 30 vite më shumë, edhe ai do të jetonte 93 vjeç dhe kjo moshë nuk është e jashtëzakonshme. Kështu që ka njerëz të cilët kanë mendime të tilla për kalifatin, që thonë se nuk ka nevojë për kalifat. Edhe Mesihu i Islam, siç i ka përshkruar, keni dëgjuar. Por ka edhe të tjerë, të cilët duke u mbështetur tek pushteti i tyre kësaj bote, tentojnë të vendosin kalifatin e tyre. Sipas tyre, kalifati do të vendoset përmes pushtetit. Njerëzit e tillë nuk e kuptojnë premtimin e Zotit që kalifati është i lidhur, është i kushtëzuar me besimin dhe me vepra të mira. Është i kushtëzuar me ata njerëz të cilët janë të përkushtuar ndaj Zotit të Madhërisëm. Për shkak të konceptit të gabuar të muslimanëve në përgjithësi të kalifatit, edhe forcat kundra islame për të adopsuar botën islame, botën muslimane, kanë luajtur rolin e tyre për të krijuar organizata të cilat në emër të islamit në emër të kalifatit do të përhapnin vetëm dhunë. Edhe këto qëndruan disa vite për aq sa do t'i mbante padronët e tyre të kësaj bote, për aq sa do të përmbusheshin qëllimet e tyre dhe pastaj filluan të shuheshin. Para 3 vitesh në Irland, një gazetar më bëri pyetje që kalifati që filloi në botën islame çfarë realiteti ka? Sa do të zgjas? Edhe a do të rrezikojë edhe kalifati juaj nga ai kalifat pra ISIS? Unë që atëherë kisha dhënë përgjigje që ai nuk është kalifat. Ai është thjesht një organizatë terroriste si grupet e tjera të kësaj natyre. Edhe ai do të ketë të njëjtin përfundim që kanë pasur grupet e tjera, derisa zotat e tyre të kësaj bote do të jenë të kënaqur me ta, ata vazhdojnë të kenë ushqim dhe pastaj do të shuhen. Çfarë mbështetje do të japin këto organizata fesë së Zotit dhe çfarë paqe do të vendosin në këta? Po bota e dëshmoi që ata e shkatruan paqen e botës islame. Dhe agenda e forcave kundra islame për të adopsuar botën islame u përmbush nga duart e tyre. Dhe këtu ishin përfshirë edhe liderët e vendeve islamike, të cilët për ta mbrojtur karriget e tyre kanë përdorur popullin e vet. Dhe deri më sot në vend paqes aty është përhapur vetëm frikë. Dhe ata pastaj e prishin paqen edhe të botës jo muslimane, cilat do qofshin arsyet, por një musliman që ka dhimbje kur shikon që në botë po vriten të njerëz të pafajshëm, po bëhen shkatrime, edhe kjo
po vjen një musliman ka dorë në këtë rëmuj, ai shqetësohet, përpelitet. Ditët e fundit ngjarja që ndodhi në Manchester dhe më kot janë vrarë 20 apo 25 veta të pafajshëm. Ky është një akt barbar dhe në asnjë mënyrë nuk mund t'i referohet ky sulm mësimeve të Islamit. Ngjarje të tilla barbare ne shqetësohemi të imase. Allahu i Madhrishëm i mëshiroft viktimat edhe u dhën durim të prekurve dhe familjarëve të prekurve dhe i kap edhe mizorët të cilët në emër të Islamit, në emër të kalifatit bojnë veprime të tilla. Po ashtu në vendet islamike Kurdia dhe Kasapana që është gjallëruar është për shkak të largimit nga mësimet porositë e Zotit të Madhrishëm dhe për shkak të mohimit ndaj porosive të tij. Këto barbari që po bëhen në emër të Islamit dhe po ashtu edhe ajo dhunë e cila qeveritë islamike me mbështetjen e qeverive jo islamike po bëjnë ndaj muslimanëve duke bombarduar ose duke vrarë. Të gjithë këtë ahmedianët mund të ndjejnë më së shumti dhimbjen e kësaj situate, të cilët e kanë njohur mësimet e vërteta të Islamit, të cilët e kanë kuptuar mësimet e paqes dhe të dëmshurisë të Islamit dhe të cilët në dorën e kalifatit kanë dëshmuar se si frika shndrohet në siguri. Në këtë kohë ata që kuptojnë mësimet e Kuranit famlar dhe kuptojnë porositë e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, jemi ne ahmedian të cilët e lidhin temën e paqes me kalifin e Islamit. Kalifati nuk mund të vendoset as nga pushteti i kësaj bote dhe as nga forcat e kësaj bote dhe as nga grumbullimi i të ashtu quajturve dietar me disa rezoluta që hajde u prishën muslimanët, bëjmë një paqe, bëjmë një ujdi dhe të bëjmë një kalif. Nuk mund të vendoset kalifati kështu. Kalifati është ai sistemi i cili frikën e kthen në siguri dhe që i jep mbështetje fesë së tij me ndihmën e Zotit dhe ky kalifat vendoset përmes Zotit të Madhrishëm, përmes mënyrës që Zoti i Madhrishëm ka treguar dhe profeti i tij ka treguar dhe për të cilën Zoti i Madhrishëm ka thënë në Kuranin famlar që në surën El-Juma, pra wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, që ai do ta dërgonte profetin edhe të tjerë të cilët ende nuk i janë bashkuar sahabëve. Pra kur zbriti ky ajet, sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam që ishin të pranishëm aty, njëri prej tyre e pyeti profetin: o i dërguari i Allahut, cilët janë ata që ende nuk janë bashkuar dhe që kanë gradën e sahabëve? I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam nuk i dha përgjigje. Ai njeri bëri këtë pyetje 3 herë dhe pastaj profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam vendosi dorën e tij mbi supin e Selmanit nga Persia dhe tha që nëse besimi do të largohet nga kjo botë dhe do të shkojë deri në yllin Thureja, një njeri nga ky pra prej këtij do të rivendos atë. Dhe për gradën e ahirinëve, pra të mëvonshmëve, profeti sallallahu alajhi wasallam tha që ummeti im është i bekuar dhe aq i bekuar sa që nuk do të dihet se
pjesa e parë do të jetë më e bekuar apo pjesa e fundit do të jetë më e bekuar. Pra, këtu profeti sallallahu alaihi wasallam ka dhënë një lajmin e mirë për pjesën e dytë të profetit sallallahu alaihi wasallam që kjo do të jetë ishte bekuar, ama kjo epokë a do të vendose nga këta të ashtu quajtur dietar, të cilët nuk janë të bashkuar as në vetvete? Këta e duan botën. Si ka mundësi që këta do të jenë të bekuar? Kjo epokë do të vendose përmes atij njeriu i cili do ta rivendoste besimin edhe një herë në tokë. Dhe sot ai sistem kalifati është vetëm përmes atij njeriu që ka ardhur në formën e Mesihut premtuar alayhis salam, që ka ardhur në formën e shërbëtorit të vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, dhe përmes këtij sistemi xhamati i tij po përhap mesazhin e Islamit në mbar botën dhe mesazhin e paqes së Islamit në zemrat e njerëzve në këtë botë kaq të trazuar me mosbesim. Është detyra e xhamatit musliman Ahmedia, xhamatit të Mesihut premtuar alayhis salam, që ta bëj këtë pra të përhap mesimin e Islamit. Ka plot ngjarje të panumërta madje. Edhe mua më ndodhin në simpozimit për paqe, në përgjellë të salanat, edhe me antarët e tjerë, që kur ne japim botës mesazhin e vërtetë të Islamit, edhe të tjerët, të krishterët, ateistët, fillojnë të thonë se ky është mesazhi i paqes që bota ka nevojë të dëgjojë. Nëse ky është Islami, nëse këtë Islam do të përhapni, askush nuk ka ngurim ta pranojë këtë. Pra, kjo është detyra jonë që ne do ta bëjmë. Reformimi i muslimanëve, reforma e fesë sot do të bëhet përmes Mesihut premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe vetëm përmes tij, i cili është Khatamul Khulafa, pra vula e kalifëve. Duke shpjeguar këtë ajet, Hazrat Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam thot: në këtë ajet Zoti i Madhrishëm thot se Zoti është ai Zot i cili dërgoi të dërguarin e tij në një kohë kur njerëzit ishin krejtësisht të zbrazët nga dia dhe urtësia, dhe njerëzimi kishte humbur aftësinë për të fituar dijen dhe për të bërë vepra të mira dhe për të pasur urtësinë. Dhe për ta rivendosur atë dhe për ta përsosur edhe një herë, pra besimin, dijen dhe njohjen e Zotit, dhe për të përmirësuar edhe një herë aftësitë e të vepruarit, Zoti i Madhrishëm dërgoi profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe pra ai erdhi në një kohë kur njerëzit ishin krejtësisht në humbje dhe ishin shumë larg nga rruga e drejtë. Në një kohë të tillë Zoti i Madhrishëm dërgoi profetin e tij, i cili u pastroi zemrat, shpirtrat dhe i mbushi me dijen e besimit dhe dijen e librit. Do me thënë, ai përmes shenjave dhe përmes mrekullive u apërsosi besimin dhe aq shumë ata kanë përparuar sa që arritën në gradën e lartë të bindjes dhe zemrat e tyre dëshmuan Zotin e Madhrishëm. Dhe në ky ajet tregon që do të ishte edhe një grup tjetër i cili do të ishte nga të mëvonshmit
Dhe edhe në kohën e tyre njerëzit do të humnin dijen dhe urtësinë dhe Zoti i Madhrishëm do ta bekonte edhe një herë që njerëzit e asaj epoke të përngjanin sahabëve në atë mënyrë që edhe ata do të fitonin dije nga rruga e Zotit, aq sa që edhe ata do të bëheshin si sahabë në bindje dhe në besim. Dhe edhe ata do të bënin të njëjtat sakrifica që dhanë sahabët në kohën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Në kohën e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam njerëzit e kishin harruar Islamin. Ai erdhi dhe e rivendosi atë. Dhe sahabët e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam duke u bashkuar udhëheqësit e tyre fituan dritën e cila ishte drita e besimit, pan me sytë e tyre dëshmit, shenjat e qarta që janë me qindra edhe sot, ka plot të cilët vijnë nga errësira dhe kalojnë drejt dritës, edhe duke parë mrekulli në jetën e tyre e pranojnë Mesihun, xhamatin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Mesihu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha për ata që e pranojnë xhamatin që ata fitojnë dritën nga komunikimi i freskët i Zotit të Madhrishëm dhe shikojnë shenjat prej tij dhe ata përballen me përqeshje dhe sharje dhe lloj torturash nga njerëzit, ashtu siç u përballen sahabët e profetit sallallahu alaihi wasallam me to. Ata detyrohen të shkëputen nga të afërmit e tyre, ashtu siç sahabët u detyruan për të njëjtën gjë. Pra, këto ngjarje që thot Mesihu sallallahu alaihi wasallam, më pas nuk ndodhi vetëm në popullin në të cilin Mesihu sallallahu alaihi wasallam erdhi pra në Indi apo në Pakistan, por nga që ai ishte shërbëtor i profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili ishte për të gjithë botën, për të bashkuar gjithë botën. Ne ngjarje të tilla shohim në të gjithë popujt e botës, të cilët nga për të cilëve vijnë njerëzit dhe bashkohen xhamatit të Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam. Dhe në të popujt të ndryshëm, njerëz të ndryshëm kalojnë nga vështirësi, por prapë se prapë me shumë durim dhe qëndrueshmëri i përballojnë ato. Kështu që shembulli i freskët është i Ahmedianëve të Algjerisë. Ky xhamat nuk është i vjetër, por pasi e pranoi Mesihun e premtuar sallallahu alaihi wasallam, pasi u përfshi në grupin e të mëvonshmëve dhe pasi u lidh me kalifatin e Mesihut premtuar sallallahu alaihi wasallam, besimi i tyre me bekimin e Zotit të Madhrishëm arrin deri në kupën e qiellit. Mund të përfituroni gradën e besimit të tyre nga kjo letër që më ka ardhur vetëm dje nga një i burgosur Ahmedian nga Algjeria. Ai thot që Allah falënderime të panumërta i takojnë Zotit, i cili na bëri musliman dhe pastaj Ahmedian dhe na lidhi zemrat në dorën e kalifit të kohës. Ai thot duke më drejtuar mua: o udhëheqësi im, pasi jam burgosur dhe pasi jam në burg, po mua më vijnë nga i gjithë vendi Ahmedianë dhe më takojnë dhe më japin kaq shumë dashuri, saqë unë nuk e përshkruaj dot. Pra është në burg, por po gëzohet nga bekimet e Zotit. Dhe ai thot që të gjithë janë një zëri që ne duhet të vijojmë qendresën tonë në rrugën e besimit
edhe këto vështirësi do t'i kalojmë me durim dhe do të lutemi Zotit të Madhërisëm. Dhe ai thotë që kjo sprov na shtoi akoma më shumë dashurinë, vllazërinë dhe bashkëpunimin dhe dashurinë e besnikërinë ndaj kalifatit. Edhe ai thotë gjithashtu vijon që gjatë kësaj sprove ne kemi parë me sy provat e pranimit të lutjes, kemi parë shumë shenja të cilat na forcuan akoma më shumë në besim ndaj Mesiut të premtuar, ndaj shërbëtorit të vërtetë të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dhe ai thot pra vijon që mëshira e Zotit të Madhërisëm po zbret mbi ahmedian të dobët të Algjerisë. Ditët e fundit disa nga ahmedian janë liruar, Zoti bëf që edhe ahmedianët e tjerë të lirohen sa më shpejt. Një tjetër i burgosur thot që gjatë periudhës së burgosjes u binda që Zoti i Madhërisëm me një urtësi të caktuar kishte sjell gjithë këtë sprov, dhe kjo është një urtësi e fshehtë e tij në mënyrë që ne të forcoheshim akoma më shumë në besim edhe të shikonim me sy mrekullitë e tij. Pra ai thotë që Zoti donte të tregonte shenjat e tij dhe për këtë arsye ata u përballën me këto shtrëngime. Thot ai që gjatë periudhës së rehatis dhe kur shikonim suksese, ne kujtonim që e kemi parë tashmë fytyrën e Zotit të Madhërisëm dhe e kemi njohur rrugën e tij, por tani e kuptuam që asgjë nuk kishim parë më parë. Edhe është kjo kohë kur ne shikojmë fytyrën e Zotit të Madhërisëm. Ai thotë që mua nuk më lëndonte burgimi, por ajo që më shqetësonte ishte që nuk kisha kryer siç duhet detyrën e adhurimit. Dhe gjatë burgosjes kam parë plot ëndra të cilat më qetësuan jashtëzakonisht shumë, madje duke më drejtuar mua thot kam pasur takime me ju gjatë ëndrës. Dhe këto pikërisht edhe lutjet pikërisht na shtonin shumë në besim dhe na qetësonin. Lirimi ynë thot padyshim është fal lutjes suaj dhe lutjes së shumë ahmedianëve në të gjithë botën. Lutuni edhe për bashortën time që u tregua jashtëzakonisht e qëndrueshme dhe durimtare. Në fakt njerëzit e bashortes jo vetëm që nuk e pranuan xhamatin, por edhe vëllezërit pra e braktisën kur i shoqi u burgos për shkak se ishte ahmedian, ai mbeti vetëm. Thot në këtë gjendje edhe antarët e shtëpisë sime nuk e pranuan atë sepse edhe ata nuk ishin ahmedian. Edhe në një situatë të tillë gratë ahmediane të sinqerta e morën në streh bashortën time dhe i dhanë dashurinë e të afërmëve. Kështu që edhe burrat edhe gratë dhanë sakrificat e tyre edhe në vendet e tjera, ashtu siç Mesiu premtuar sallallahu alaihi wasallam tha që edhe sahabët u shtrënguan, u bojkotuan dhe u persekutuan. Në të njëjtën mënyrë edhe ahmedianët e besimtarët pra muslimanët e Mesiut premtuar sallallahu alaihi wasallam do të kalonin nga këto sprova. Por me bekimin e Zotit ky xhamat i vogël i ri i Algjerisë po tregohet jashtëzakonisht i qëndrueshëm në këtë sprovë dhe ndjenjat e tyre reflektohen nga letrat që ata më dërgojnë mua, që ju kam lexuar edhe përpara juve një letër prej tyre. Njëri prej tyre gjithashtu shkruan që për shkak të kalifatit na qetësohen zemrat. Kundërshtarët që tentojnë të përhapin frikë, Zoti i Madhërisëm me bekimin e tij të veçantë përmes kalifatit këtë frikë e kthejnë në siguri dhe paqe dhe në qetësi.
ka shembuj të panumërt ku ne mund të shohim këtë realitet, se si Zoti i Madhërisëm kthen frikën e tyre në siguri. Xhamati në vendet e ndryshme shikon vështirësi, has vështirësi, dhe antarët e xhamatit kalojnë përmes sprovave, por Zoti i Madhërisëm i qetëson nëse ata janë të lidhur me kalifatin. Kjo gjë nuk është e lidhur me një kohë të caktuar, por që nga koha e Mesihut Premtuar sallallahu alaihi wasallam deri më sot, po e shikojmë të njëjtën gjë. Sepse është premtimi i tij që ai do ta kthej frikën në siguri, por ai vazhdimisht i kërtëreq vëmendjen e besimtarëve që besimtarët e tij ta përmbushin detyrën e adhurimit. Nëse porosia e Zotit do të përmbushet vijueshmërisht edhe frika e tyre do të kthehet në siguri dhe paqe. Këto Ahmedianët e Algjeris, përveç njërit apo disa vetave, askush prej tyre nuk e ka parë kalifin e kohës, por kaq shumë janë të fort në besimin e tyre, dhe ashtu siç thot Mesihu Premtuar sallallahu alaihi wasallam që Zoti i Madhërisëm i qetëson zemrat e tyre. Ne mund ta shikoni edhe historinë e xhamatit, që edhe gjatë kohës së Mesihut sallallahu alaihi wasallam ka ndodhur këto gjëra, edhe pas vdekjes së tij, në kohën kur sistemi i kalifatit u vendos përmes kalifit të parë, ndodhen e njëjta gjë. Edhe gjatë kohës së kalifit të dytë, kur xhamati u përball me vështirësi të mëdha, ndodhi e njëjta gjë. Gjatë kohës së kalifit të tretë dhe të kalifit të katërt, kur diktatori i Pakistanit kishte deklaruar që unë do t'u jap ahmedianëve sahanin në dorë që ata të lypin në rrugë. Edhe bota ka dëshmuar që si frika e ahmedianëve është kthyer në siguri dhe paqe. Kështu që kjo gjë është e kushtëzuar me kalifatin, derisa besimtarët do të jenë të lidhur me kalifatin, derisa ata do të përmbushin detyrën e adhurimit, gjithnjë do të vijojnë ta shikojnë që frika e tyre do të kthehet në siguri. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam këtë e kishte parashikuar, që pas tij në kohën e dytë të Islamit, kur Islami edhe një herë do të ndihe i përvuajtur përmes Mesihut Premtuar dhe përmes kalifatit që do të vinte nga Mesihu Premtuar Islam, ai do të rivendoste Islamin. Dhe duke treguar pikërisht këtë gjë, Hazrat Mesihu Premtuar Islam thot, kështu që Hazrat Mesihu Premtuar Islam në librin e tij Testamenti, duke paratreguar largimin e tij nga kjo botë dhe vendosjen e kalifatit dhe përparimin e xhamatit përmes kalifatit, thot: të dashur miq, përderisa praktika e Zotit kështu ka qenë që nga fillimi që ai shfaq dy fuqi të madhështisë së tij, në mënyrë që të shkatërrojë dy gëzime të rreme kundërshtarëve, atëherë nuk është e mundur që edhe kësaj radhe Zoti ta ndryshojë këtë praktikë të vjetër. Kështu që mos u pikulloni e mos ju lëshojnë zemrat tuaja nga ajo që po ju them, sepse është domosdoshme për ju ta shihni edhe fuqinë e dytë të madhështisë së tij. Ardhja e saj është më e mirë për ju, sepse ajo do të jetë e përhershme dhe nuk do të përfundojë deri në ditën e gjykimit. Por ajo fuqi e dytë nuk mund të ndodhë para se unë të largohem. Pasi unë të kem shkuar, atëherë Allahu do t'ju dërgojë juve fuqinë e dytë të madhështisë së tij, që do të mbetet përgjithmonë me ju. Kështu është premtuar nga Allahu edhe në Barahin e Ahmedia, dhe ky premtim nuk është për mua, por është për ju, siç thot Allahu:
unë do ta bëj këtë xhamat që janë pasuesit e tu, mbi zotrues, mbi të gjithë të tjerët deri në ditën e gjykimit. Pra, është e pashmangshme dita kur ju do ta shihni largimin tim, në mënyrë që pas asaj t'ju vi dita e premtimit të përhershëm. Zoti ynë është ai që mban premtimet dhe është shumë besnik dhe shumë i vërtet. Ai do t'ju tregojë të gjitha ato që ju ka premtuar, edhe pse këto janë ditët e fundit të botës dhe shumë fatkeqësi pritet të ndodhin. Megjithatë, është e domosdoshme që kjo botë të vazhdojë të ekzistojë derisa të përmbushen të gjitha ato gjëra të cilat Allahu ju ka premtuar. Unë erdha nga Allahu si një manifestim i fuqisë së Tij dhe jam mishërim i fuqisë së Allahut. E pas meje do të vinë persona të tjerë që do të jenë manifestimi i dytë i fuqisë së Tij. Andaj ju të gjithë së bashku angazhohuni në lutje dhe priteni manifestimin e dytë të fuqisë së Tij. Në çdo vend, çdo xhamat i besimtarëve të vërtet të mlidhet dhe të lutet që fuqia e dytë e Zotit të zbresë nga qielli dhe që t'ju tregojë se Zoti juaj është kaq i plot fuqishëm. Kujtojini se vdekja juaj është afër, sepse ju nuk dini se kur do t'ju vi koha e saj. Pra, Mesihu ibn Islam vetë ka thënë se do të vinë edhe sprovat, do të vinë edhe vështirësitë, por fitoria e fundit do të jetë e xhamatit musliman Ahmedia inshallah. Dhe ky sistemi i kalifatit i themeluar përmes Mesihut ibn Islam nga Zoti, ky është ai sistem që garanton paqen dhe sigurinë e botës. Do të jetë ky sistem i cili do t'i sjell triumf Islamit në të gjithë botën. Dhe duke paratreguar këtë triumf, Mesihu ibn Islam thotë, është praktikë e Zotit që kur ka krijuar njeriu në këtë botë, që ai ndihmon profetët dhe të dërguarit e tij duke u dhënë atyre. Ai thotë, Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allahu ka vendosur që ai dhe profetët e tij do të ngadhnjejnë. Këtu ngadhnim do të thotë plotësimi i dëshirës së profetëve e të dërguarve, pra që të përmbushet fjala e Zotit dhe askush të mos ketë mundësi të luftojë me të. Nga ana tjetër, Zoti i Madhërisëm me shenja të forta nxjerr në dritë vërtetësinë e të dërguarve të tij dhe të vërtetën që ata dëshirojnë ta përhapin në botë, u jep mundësi që ta mbjellin farën e saj me duart e tyre. Megjithatë, ai nuk e lë atë farë të jap frytet e plota nga duart e tyre, por duke u dhënë vdekje në një moment të tillë që krijon përshtypje, sikur misioni i tyre dështoi, u jep mundësi kundërshtarëve t'i përqeshin e të tallen me ta. Dhe pasi të jenë ngopur së talluri, atëherë Allahu shfaq dorën e dytë të fuqisë së Tij dhe krijon ato mjete përmes të cilëve misioni i tyre që deri diku kishte mbetur i paplotësuar të përsoset e të plotësohet deri në fund. Me një fjalë, Zoti shfaq dy lloje fuqish. Së pari, ai e shfaq dorën e fuqisë së Tij përmes të dërguarve të Tij dhe së dyti, pas vdekjes së të dërguarit, kur besimtarët përballen me vështirësi të mëdha dhe armiku i ndihet i fuqishëm, duke menduar se tani gjithçka ka përfunduar dhe është i bindur se tani ky xhamat do të zhduket nga faqja e dheut, madje edhe vetë anëtarët e xhamatit fillojnë të friksohen e të lëkunden, duke u ndjerë të dobët e të papërkrahur, madje disa të pa fat për tyre bëhen gati për të bërë renegat. Atëherë Allahu për të dytën herë e shfaq fuqinë e Tij madhështore dhe e merr xhamatin nën kujdesin e Tij, që ishte gati të rrezohej. Ndaj ai që duron deri në fund e sheh këtë mrekulli të Zotit. Kështu kishte ndodhur edhe në kohën e Hazrat Ebu Bekrit Sidikut, kur vdekja e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam u konsiderua e parakohshme. Shumë beduin ignorant e braktisën fen. Madje edhe ashabët e profetit të goditur nga pikëllimi i vdekjes së tij u bën si të çoroditur. Atëherë Allahu e ngriti Ebu Bekrin dhe shfaqi për të dytën herë fuqinë e tij. Kështu, duke e përmbushur premtimin e tij të dhënë në Kur'anin famlar, Zoti e shpëtoi Islamin që duke se porrëzohej. Ai thotë: "Wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna." Pas frikës, prap ne do t'i vendosim fort ata. Është bekimi i Zotit të Madhërisëm që Zoti e mbështeti xhamatin e Mesihut alayhi salatu wasalam, edhe pse njerëzit përqeshen pas vdekjes së tij
edhe filluan të mendonin se ky xhamat do të rrezohe, edhe shumë edhe njerëz të dobët u lëkundën. Por Zoti e mbështeti xhamatin përmes kalifit të parë. Po ashtu edhe kur kalifi i parë ndroi jetë, xhamati pati një lëkundje tjetër akoma më të fortë. Disa antarë të xhamatit u larguan edhe e mohuan kalifatin. Ishin ditë shumë të vështira. Dhe cili ka qenë rezultati? Më në fund kalifati ngadhnjeu, kalifati triumfoi, kalifati kaloi hap pas hapi, sukses pas suksesësh. Pastaj erdhi koha e kalifit të tretë, vështirësitë ndryshuan, ishin tjera vështirësi. Shteti e kundërshtoi kaq ashpër xhamatin, saqë ai kishte plane të tërbuara kundër xhamatit, por Zoti përsëri i dha mbështetje xhamatit. Në kohën e kalifit të katërt, shteti pakistanez shtrëngoi akoma shumë xhamatin dhe puna atko Zoti i dha mundësi xhamatit që të kalojë horizonte të reja përmes satelitit. Xhamati ka arritur të çojë zërin e tij deri në skajet e botës. Pastaj në kalifatin e pestë, Zoti ka hapur rrugë të tjera akoma më të reja. Nga qindra e mira në miliona njerëz filluan të merrnin vesh për xhamatin. Po ashtu edhe kundërshtimi që ishte kufizuar deri në një vend ose dy vende, filloi të përhape në shumë vende të botës. Pikërisht ky është argumenti i vërtetësisë së xhamatit. Kundërshtarët vijojnë të zgjerojnë përpjekjet e tyre, intrigat e tyre, por Zoti vijon ta përhap xhamatin. Të gjitha këto tregojnë që pavarësisht nga pengesat e përkohshme, triumfi i Islamit, inshallah taala, përmes Mesiut të premtuar alayhi salatu wassalam dhe pas tij përmes sistemit të kalifatit do të përhapet dhe do të vendoset. Edhe pse kundërshtarët nuk do ta pëlqejnë këtë. Në hisën e tyre është vetëm dështimi. Zoti bëft që edhe ahmedianët të forcohen në besim, të bëjnë akoma më shumë vepra të mira. Dhe çdo ahmedian të ngrejë nivelin e tij të besimit në mënyrë që ne të vijojmë të bëhemi pjesë i këtij përparimi. Pas namazit të xumas do të udhëheq një xhenaze hazir. A ka ardhur xhenazja? E cila është Chaudhry Hamid Ahmed Sahabit, të birit të Chaudhry Muhammad Suleiman Akhtar Sahibit, ai që prej 7-8 vitesh këtu në Angli jetonte. Më 20 maj 2017, në moshën 46 vjeçare, ai ndroi jetë nga kanceri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ishte nipi i sahabit të Mesihut alayhi salatu wasalam, Chaudhry Molla Bakhsh Sahibit. Ai në 90-ën erdhi me gjithë fisin e tij në Gjermani, pra mërgoi, edhe aty filloi të shërbente xhamatit. Ka shërbyer xhamatit si sekretari i tabligut pra lokal, kaid, dhe po ashtu edhe në amaret rajonal ka shërbyer si sekretari i umuri amma, pra i punëve të brendshme. Dhe pastaj në një gjelse të Bosnjës mori pjesë si përfaqësues i xhamatit të Gjermanisë. Ai ishte sportist dhe edhe tendën e tabligut e organizonte me shumë qejf, edhe sikur nuk vinte ndonjë vullnetar, ai vetë i bënte të gjitha punët. Në shërbeu edhe në Khudamul Ahmedia dhe pastaj edhe në Ansarullah. Pastaj kur erdhi këtu në Angli, shërbeu për një kohë të gjatë vullnetarisht në zyrën private secretary. Si që thash, ai kishte shumë zell për tabligh. Në Khudamul Ahmedia në Ansarullah punoi si sekretari i tabligut dhe si që thash vazhdimisht punonte në zyrën e private secretary, edhe shikonte postën tonë dhe na rregullonte. Unë kujtoja sikur ai nuk bënte ndonjë punë tjetër, edhe rin vetëm këtu në xhami. Por në fakt ai kishte edhe punë personale, private, por gjente orë të tëra jepte zyrës sekretarit privat të kalifit. Ai kishte vërtet testament, pra
Ai la pas një vajzë 4 djem, bashorten, vëllezër edhe babain, pra edhe babai I tij është I gjallë. Ai thot, babai I tij thot, djali im ka qenë shumë I bindur që nga fëmiria I shërbente xhamatit, nuk linte asnjë rast pa I shërbyer xhamatit. Edhe fëmijët I mësoi me namazin me xhamat edhe gjatë sëmundjes, sa herë që merrte veten pak vinte në xhami. Në ditët e fundit luftoi me shumë kuraj, me shumë guxim sëmundjen, edhe duke qëndruar në shtëpi shërbeu xhamatit si sekretari I vakfeno. Bashortja e tij thot se me fëmijët ai ka pasur si një lidhje si shok, edhe ne kemi kaluar 15 vjet martesje, thot ajo, dhe deri më sot nuk më ka bërtitur ndonjëherë. Muhtemi Maqami I Anglisë thot që ai e donte marrëzisht kalifatin, gjithmonë xhamatit, interesit të xhamatit I jepte përparësi. 2-3 herë u shtrua në spital për shkak të sëmundjes së tij, por sa herë që e merrte pak veten, menjëherë vinte dhe kërkonte në një punë në xhamat, pra vullnetarisht. Nga njëherë linte përshtypje sikur ai nuk ka asnjë sëmundje, edhe pse kishte kancer. Në sëmundjen e fundit ai kishte keqardhje që nuk po vinte dot në xhami për namazet. Një shok I tij shkruan që gjithashtu që është taksixhi edhe ky ka qenë taksist. Ai thotë që I ndjeri ka pasur numrin e parë dhe unë kam qenë në radhën e dytë, edhe erdhi koha e namazit, ndërkohë ai la taksin e tij dhe shkoi për të falur namazin, ndërkohë unë qëndrova, kujtova se do të vinte ndonjë klient edhe do të merrja. Mirpo ai u kthye nga namazi edhe asnjë klient nuk erdhi. Sa u kthye erdhi klient dhe ai nga që ishte në radhë parë e mori klientin. Dhe në atë kohë mësova që namazin duhet ta falja edhe duke anashkaluar punën. Kështu që në këtë mënyrë ai bënte edukim të heshtur, edukim në heshtje pra. Edhe mëson të njerëzit që adhurimi është e drejta e Zotit që duhet kryer. Edhe sikur të merri në telefon në orën 2 të natës, ai thoshte se po do ta bëj, thoshte. Ataul Mujib Sahab Rashid, pra imami I xhamisë së Londrës, thotë që rregullisht vinte në tendën e tabligut edhe gjithmonë punonte I buzëqeshur. Një ditë pyeta gjendjen e tij një shok të tij, pra më tha që nga që ai sot ishte më mirë, doli për të bërë tabligh. Allahu ja ngrit nivelet në xhenet, e mëshiroft dhe u dhën të fëmijëve mundësi të jenë gjithmonë të lidhur me kalifatin edhe të jenë të dëlirë. Siç u thash, pas namazit do ta udhëheq xhenazen e tij, unë do të dal për jashtë, do ta udhëheq xhenazen e tij dhe ju qëndroni këtu në xhami dhe do të rreshtoheni për ta ndjekur namazin e xhenazes. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر